Izraeli goditi objektet ushtarake në Iran sot herët në mëngjes, duke thënë se po akmirri kundër sulmit raketor të Tehranit ndaj Izraelit këtë muaj, përplasja fundit në konfliktin e përshkallëzuar midis rivalëve. Disa orë më vonë ushtria izraelite tha se kishte përfunduar sulmet dhe kishte arritur objektivat e saj, duke paralajmëruar Iranin të mos përgjigjej. Mediat iraniane raportuan shpërthime të shumta gjatë disa orëve në kryeqytet dhe në bazat ushtarake aty pranë, duke filluar pak pas orës 2 të mëngjesit. Irani tha se sistemi i tij mbrojtjes ajrore kundërshtoi me sukses sulmet e Izraelit ndaj objektivave ushtarake në provincat e Tehranit, Khuzestanit dhe Ilamit, me dëmtime të kufizuara në disa vende.